Varför du oss först? Börja med Damo! Strap! Nu kemi ende fitur edhe strap, kështu që djem ju lutë në respektone referin që t'jemi sa më ferë dhe korrekt gjatë zhvillimit të meqeve. Hajde t'jem një duar të rëkitje, dhe shta dhe ka nevoj ma më një motivu. Kush është fituas referin? Fituas i gëtin meqi është Bunjamin Lau. Meqi i rrë. Kategorisë 105-110, vendi i parë Bunjamin Lau, vendi